Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka atakuar presidentin e Kirgjizis Almazbek Atambayev në fillim të vizitës së dyditshëm në këtë vend të Azisë Qendrore. Në takimin në Bishkek, Atambayev ka thënë se vizita e Merkelit e para nga një kancelar gjerman është historike. Merkel ka thënë se Kirgjizia është duke zhvilluar demokracinë dhe se një rrugë e tillë do të forcojë marrëdhëniet midis Berlinit dhe Bishkekut. Merkel ka takuar dhe lider fetar e etnik.